أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين، وبعد. الله فالندرويم بريتي فالدن ديم كركويم كن الله سبحانه وتعالى وزن رغنتي تدريت نكاكوش هوم ndërsa të cilën të humbur nuk ka kush që ulzon në rrugën e tij të drejtë. Ulo ti se pengon njerëzve, ulo, ulo. S'ke nevojë më ndan karik. Atë që Allah subhanahu wa taala ulzon në rrugën e tij të drejtë, nuk ka kush që hum, ndërsa të cilën e lën të humbur nuk ka kush që ulzon në rrugën e tij të drejtë. I dërgojmë salavatet Muhamedit alayhi salatu wassalam, familjes së pastër, shokëve të tij të ndershëm dhe gjithë atyre që ecin dhe ndjekin në rrugën e tij me përpjekshmëri. Më lejoni në radhë të parë të përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duke e lutë Allahun që këto minuta të cilat do t'i kalojmë së bashku, Allahu subhanahu wa taala t'i bëjë të bereqetshme, të begatshme dhe të na peshon peshorën e veprave të mira, dhe kur dalim para Allahut subhanahu wa taala t'i gëzohemi shpërblimit. Tema për sonte është qilletul mukhalata waqayatu min al-ghiba, përzierja e pakt me njerëzit mburoj nga përgujimi. Përzierja e pakt me njerëzit mburoj nga përgujimi. Me të vërtet kjo realisht autori i librit e ka emëru këtë kapitull kështu, po qëllimi i kapitullit është, nuk është qëllimi që njerëz tash me kuptu dikush me thonë unë duhet më mshejnë shpi me ndajtë edhe mos më përzi me njerëz, se kur të përzina me njerëz bëj gibet. Jo, vetë jeta e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vetë jeta e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se ajo përzi me njerëz, se sikur se ai t'ish vetmu në vetë vete, edhe ti kish interesu veç vetë vetja, ti nuk kish me na arrit këtë din neve ku na ka arrit sën. Po këtu për qëllimi është përzirja me njerëz, është për qëllim, jo ku të bjen ty që thojmë na me një fjallë standartit tonë të përgjith, përditëshëm, rrën me kënd të bjen, që të vesh me mbush kohën. Tash keme e kuptu pej rënditjes temes, argumentimin e kësaj teme e kupton që autori librit ka dosht me jep një porosit qartë që ne duhet të përzgjedhim shoqërin. E ka përmend ajetin surën Kef, ajetin 28, ku thot Allah të baraka wa ta'ala, a'udhu billahi min e shëjtanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa la tuti' men aghfalna kalbahu an dhikrina, وَاتَّبَعَ هَوَا وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطَا. Thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe mos ju bind ati që ja kemi shmangur zemrën e ti, ja kemi prangosur zemrën e ti ndaj përkujtimit ndaj nesh, dhe ai ju është dhën epsheve ti, se puna e ti, thëtë, është mbaruar. Në këtë ajet Allahu subhanahu wa ta'ala në të regon qartazi. Qartazi është shenjë që ne duhet të përzgjedhemi shoqërin. Nuk duhet të shkojmë pas atyre që janë të jepun pas epsheve, pas tekeve, se ata automatikisht kanë me të bo ty, mos me përmendë Allahu subhanahu wa ta'ala. Në gjithë tash këtë hadith, Allah i ladhim, këtë hadith që tash du me e përmend, që gjindet në koleksionin e Imam Ebi Davudit, Imam Tirmidhiut, në koleksionin Imam Ahmedit, Ibni Hibbanit, e hadithi është vallahi l'adhim, me këtë hadith du të me pas parasyve, kohë pas kohë, me akujtu vetës këta. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ثت أبي سعيد الخدري يتلى ترسمتون كت حديث سبي قام بيس صلى الله عليه وسلم كثن لا تصاحب
illa mu'minan. Mas shashra, vetëm se besimtarin. Wala yaqul ta'amaka illa taqiyun. Mas shashra, vetëm se mu'minin, besimtarin. Wala yaqul ta'amaka illa taqiyun. E mos të han ushqimin ton, vetëm se i devotshmi. Allah i ladhim dashurit e mi, shumë kem nevoj me punu me këtë hadith pejgamberi s.a.sallem. Edhe njerë, po thot pejgamberi s.a.sallem, la tu sahib illa mu'mina. Mos e bë shok, mos e bë dost, vetë se besimtarin, wala yaqul ta'amaka illa taqiyun. E mos të han ushimin tënë vetë se i devotshmi. A di sa kem nevoj për këto? A di sa kem nevoj se jetojmë një kohë dashurit e mi që plot djemëtëri nuk qyrë me konë përin? A di që plot djemëtëri sot jënë humë për i familjeve të tëre, jënë largu si rezultat i shoqërisë keqe? E ka gjetë një shokë keqë? E ka shti në rrugë të këqija? Thotë vallaj be, thotë lasha zotën djali, o konë shumë djali mirë. Po be, një me o konë djali mirë. Po shoqëria e keqe e ka prish. Sikur se ky person kish me punu me këtë fjalë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, la tu sahib illa mu'mina, mos e shoqëro vetëm se besimtarin, mos e nxjerr për shok vetëm se besimtarin, kur problem s'kish me pas. Pse? Se besimtari ka me të urdhëruar për të mirë, ka me të ndalë prej të keqes. Kjo pjesë sa çka ka të bëjë me botën tjetër. Urdhëron të mirë, të ndalon prej të keqes. Pjesa tjetër, wala yaqul ta'amaka illa taqiyun, e mos ta han ushqimin tënd veç i devotshëm. Ti pa tjetër shoku i kimë shtin shpe. A di që problemet tona të kohës tonë, dashurit tonë, a di që unë kom mendoj, Zoti e di në mas miri, një pi sebepeve që na u kam paksu edhe musafirt, se kem nish në tash me standartin që rëve se kur të vjen musafiri, duhet me bo këta, duhet me bo këta, duhet me bo këta, ata e ata, se me bo mos mja bo, na kesh, i thoqes, na qiti, jo, s'na boni, i kram, s'na kështu, apo? A të qasha kam bo njerës, po pritojnë, mi hi këtune marifeteve, e diku i besa se qëtë edhe gjepi, a there, asë shkan, asë vinë, edhe mas miti, që të pështojnë krejtë. A kjo musibet, o? Kjo musibet, se besimtarin nëse te e shoqëran, edhe devoshmi nëse e shoqëran, kanë thonë ulemat, kërë kanë shpjegu këtë hadith, la tu sahib illa mu'mina, mos e shoqëro vetëm se besimtarit urdhon të mirë të ndalë pej keqës. Të shtin me bo dhikër Allahun, ta përkujton të mirën, ta tregon pasojën e të keqës. Mos ta ushqimin vetëm se i devotshmi, thotë se devotshmin kur të shtin në shpëti, ai e han ato që ja qet ti. Ta ruan avretin e shtëpisë. Ah, sa kem nevojë me na i rujt avretet e shtëpisë. Sot vjen si mikë në shpi, kur del prej shpis, qka? Krejt, kalzan jashtë, sa lugë i kesh, qfar dritare i kesh, qfar zare i kesh, qfar tepihi, qfar televizori, krejt, janë isë me i tregu. Këtë tregon se këtë persona vëton ka probleme serioze, për atë kanë thonë, që kanë thonë ata pleshtë tonë të mirë atë fjallën e bugur, ka thonë hin i verber, del shurdanë. Dhe me qka të shetë metë, bonus i verë, përse se ke po. Atë qka e ndinë, bonus shordanë, bonus se ke ndi. Wallahi l'adhim, kem shumë nevojnë këtë zemën. Wallahi billahi t'allahi. Shumë kem nevojnë me punu me këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me punu me hadithin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj në përzgjedhjen e shokut. Ndëgjaj këtë hadith tjetës që e ka përmend autori i librit, thot, an Ebi Hurejrate radiallahu anhu, kale Rasulullah, el regjulu ala dini khalilihi, fel jendhur ahadukum men ju khalil. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, njeriu është në fejn e shokit vet, njeriu është në fejn e shokit vet, letë shqyqon ndo kush pe juve, kan është duke e shëqru. Djali ri, i shpis mirë, e ka zjedhë një shok, Belagji, babën Belagji, nonën, Allah i boft rahmet, dajen, Allah i boft rahmet, migjen, kërën, apo djali mirë, po, du të me zjedhë shokin.
na ndikon për një tjetërit. Na ndikon për një tjetërit. Na ndikon për shoqërisë. Ndikohem në sjelljet tona, ndikohem në fjalët tona. Para të duhet me pas shumë kujdes, ti djali rikon 50 për shok. Që shka thot, hadithi Ebu Musa al-Eshari, radiallahu anhu, kale Rasulullah, tash e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë hadithin e Ebu Musa al-Eshariut, na të regon vlera e shokit mirë, edhe e pasoja e shokit keq, edhe e prun një krahasim. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shembulli i të ulurit me njerës të mirë i për në gjason dhe shembulli i të ulurit me njerës të këshi është si kurse bartë si i miskave, do më thonë me të mirë, ose si me ndajt me ata që bartin miska, shesin misk, parfum shet. Thot, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ke hamil il misk, wa nafikh il kir. Thot, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shembulli i shoqërisë të mirë dhe shoqërisë të keqe është sikur se shembulli i ati që shet parfuma dhe ai i cili e punon hekurin, farkatori. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çfarë thash? Çfarë thot? Fa hamilul misk imma yuhdhika ay yu'tik. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shitsi i miskave, bartsi i miskave ose komet jep misk, parfum dhurat, ose ki me ble pejti, ose ki me ndi erën e mirë pejti. Ndërsa, pej tjetrit, qka? Pre ati farkatorit, e ka pru shembul, rastin e farkatorit, thot imma en juhrik thjabek, ose komi ti kol teshat, ose ki me ndi erën e keqe pejti. Kështu shoki keq. Këtu tash, nuk du të me kesh kuptu dikush që punon farkator. Jo, farkator, puna e farkatorit është punë ndershme. Është punë ndershme dhe lavdushme të Zoti. Kush ka punu farkator? Kush ka punu me hekër? Sulejmani a.s. po thotë nisi. A ka dikush bendim ndryshe? Davudi a.s. ka punu. Davudi a.s. ka punu me hekër. Allahu prej mrekullis që ja ka jenë, ja ka bol hekurin të butë me dure ka drejë dhe ka shdrejë, që shka dashtë. Do dhëmë puna e farkatorit, puna e me mu marë me hekra, është punë ndërshme se u marë pejgamberi Zotit, Davudi a.s. Po shembulin që ja ka pru pejgamberi Zotit, ka dashtë me të regu, se kurin me farkatorin aty, qukulada, milka, stjep me hunger, a i mundu të të bleni milka, po aty vjen era, qka? Sa aty ka mu regullu hekri, e ka mu re, ka mu re, tash mos ti mos të bëj lapsuze, se se marrësh në atë zanot, qa botë të to, ama era keqe vjen se kur hin aty më u pastru hekuri, vjen qka era, në vjen era e keqe. E ndërso, shoqëria e mirë, i përngjason shitësit parfumat, ja ki pa dhe në serin në dugojti qka, uff, era mirë vjen. Nështë ta i kanë ero gjymërët, e shëndorët, të hepë një miskë. E dije. Sta e biske, e blemre. A përshe, në tri on ke dobi. Në tri on ke dobi. Kështu do të thot është shëqëria e mirë edhe shëqëria e keqen. Ndikot është ka thot Shëkikën Belhi, kal, alamet të tëvbe, el bukau, alama selef. Shenjat e pendimit, alametet e pendimit, është me qajt për të kalumen. Qanë njëri për të kalumen e ti kure kujton. Gjënohet e ti që ja ka bu Allahu Subhanahu wa ta'ala. Kjo pi alameteve që kjo njëri o pendu sinqerisht Allahu Subhanahu wa ta'ala. Thot, wal khaufu min el wuku'i fi dhembi. Thot, edhe friga mos po bjen gjuna. Friga mos po bjen gjuna. Wa hijran, ikhwanu su, thot, edhe mu distancu prej vlëzërve të këqi, për shëqënis të keqe, wa mulazëme të lë akhjar, edhe me i shëqëru të përzgjedhurit. Allah e ladhim, pasha Allahun, këtë fjallë të Shëkik el Belhit, këto fjallë që i ka thonë këj buri madhë, dhe ki kanë zirë për mendjes ti, këto i kanë zirë se lefi për kuptimeve që i kanë posë,
ajeteve, Kur'anit, edhe sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Tja ki po mërë kurin me në mështë të më të mirë knaqësh, ja të kalzën ndo një fajde, një dobi të kalzën ndo një ajet që e kanë dëgju, ndo një hadith, ndo një fjallë të mirë. Tja ki po atë do kurtërin me ta. Aman, ja Rabbi thush, ja Rabbi Ruhmake, ja Rabbi. Ka njerë në ketë kena shokë, ketë kem shokë. Edhe ka njerë në nëzëpuna me ndajtë edhe me shokë të këqi. Duhet me ndajt me ta, kur duhet me ndajt me ta, a bon tash meselja, tash me bëjnë e si informën e pyqës, a bon hoqë me ndajt me do njerës që kanë pak si fatët këshia, kanë cilësit këshia, po bon me ndajt me ta nëse dhejt din që e kanë dikën, mja undal të keqen e tyre. Qështë ka thonë për nga mesa sëllëm, unsur e hake dhalim au më dhlum, ndimoj e tonë vlam tëndë, zullum qarë, ati që është bo vladhën tënë zulumqar dhe ati që është bo zulum. Ndihmoj e vladhën tënë zulumqar dhe ati që është bo zulum. Në kanë thonë sahabët, ja Rasulullah, soj për këtë vladhët që ka bo zulum, për dim që du të me ndimu. Po zulumqari që është me ndimu. Ka thonë me ndalë pisherit. Edhe ti, e ki një shok, ama shok të mirë, tash kem me të regu që ka ju në shok të mirë. Nuk është shok i mirë ai që e din që ti e në muzlija, u donë edhe ai folë flisht për në prezencën tonë. Kë nuk është shok i mirë i oti. Kë nuk është shok i mirë. Kë po të regonë që së të respektan se ti ai e din, ai me pas shok të mirë, ai realisht parimisht nuk du të me folë fjatën dy të mas parti se ngarkot për bo zotit. Po ai me të pas shok të mirë ty, ai e rullë gjuhën e ti. Tashti nishe hapi klapat, unë e përmenda fjallë të këshia. E levo me ta qitë alkoholin, tavolin, presje, veç presje, lejk lopat qelë. Kësa shak i mirë. Ama se nëse një shak i oti, kur të rinë me ty, a i ndalet për të këshijave, ti dush me ndajt me to. Dush po, dush me ndajt. Edo dush mi folë kada lale, me e thonë, hajde, një pi formave, hajde be, hajde në gjami sonte. E kena një ligjerat, hajde një ligjerat. Hajde me ndi gjusë. Hajde mu falë, hajde një gjimu, e merë ka lalale, që shtu i afron njerëzët, që ne e këna obligim dëshurit e mi mi afru njerëzët, drejtë Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allah i ka thonë Muhammedi s.a.s. Bellig ma unë zile i lejk, kumëtoj e ata që tu ka zbrit o Muhammed, të regoja o tjereve ata që ka zbrit, ne e kemë obligim e u të regu tjereve, ama me edukat, me edep, me fjall të mira, edhe me i thirë, jo me ilonë, dhe valla tash ta shok të mi, valla hoqë, këtë jo në gjahila, po pedim në që jo në gjahila, ama ti dush me gjetë, nëse mërë të vërtet, i ke pas shok të femiris, mi u afru ka daldali, mi u gjetë formën për mi afru me i pru të dera e gjamis. A, valla i dojon, edhe në pajtoj me ty, dojon me që du të me thonë, me që durët ka qeli, a i për dy par duhet, ama për këtë dytë që da, një me dëndë, jo me thonë, o, zotë, veqë u zëjë, do djemë të risët, për fatë kesha, i do këtë vetja që o ma inë kur shanë menon, i do të këtë vetja ma inë kur përdor fjallë të ndyta, kur bëm pun të ndyta, i do këtë vetja që o ma frajera, a kërë alësht, kërë edhe frajer lëk, kërë s'ka të bëj me kërë frajer lëk. Kërë ishë krejt, miskin, miskin vëllohi ladhim, e ndërkon vetën për mundi para tjereve, mundi para tjereve ma carë, po kur delë para Allah të kë a i dalë ishtë ta shok të vetë, ose kër e shroj në varë kër kanë melshu. A kanë me jarë që ta shok të vetë me ndimu. A kanë me jarë që ta shok të vetë me ndalë, me pengu azabin e Zotit kër t'i vjenë. A ka thonë pejgamberi s.a.s. robi e thotë një fjallë, lajul kibalen, nuk janë dënë mendja nësaj fjallë, 70 pranvera gjuhët të zjarë gjehnemit. Zotin arrujt për zjarë me gjehnemit. Pastaj që shka thotë, autori librit thot, fahakkul insani enje të harra bëgajet i gjuhdihi, musahabetu l-akhjar o mëgjaleset e hum. Thot, është hak i insonit, është detyrim i njëriut, që me e kërku shoqërin edhe mu shoqëru me njerës të përzedhur të mirë. Me njerës të përzedhur të mirë, edhe mu largu pej njerësve të këshi. Edhe mu largu pej njerësve që bojmë pun të ndyta,
Allah i mbara be, mbara pasha Allah për një 5 vakt li namaz, dhe më thonë një 5 vakt namaz, një namaz fals, me shku mu ullë në tavolin, me një që pinë alkohol. Mbara vallaj është, pasha Allah mbara është. Allah i du të me pasë mbara pe Allah. Mbara është, vallahi billahi mbara është. Mbara është me shku mu ullë me të në tavolin. Me të pa dikush me ta, mbara është. Mbara është mu ullë me njësë, ta shte, u kom thonë, alkoholi o musibet, tash ka njësë o musibet e tjera, punë të ndyta tjera që jo, që, po thonë veqëra, o zëtë, na ruj neve, na i ruj e vlatë, na u zënë siratul mustaqim. Pastaj, shisho, që ka thotë, Thot, esharën nëbi s.a.s. ila fadilet i luzumu l'insan bejtëhu i teka e l'ghibe. Fa kale fiba rawahu anhu Muad ibn Jabal radiallahu anhu wa men gjelese fi bejtihi lem jagtab insanen kana daminen ala Allahi. Pegamberi s.a.s. thot, në ka jep isharet, në ka jep shen për vlerën që njeriu me qëndru shtëpinë e ti. Me qëndru në shtëpin e ti për më urujt për gibetit. Qka për qëllimi tash para se me përmend hadithin? Nëse ti e din që një mezhles ki me shku, edhe aty veç ka bu bo gibet, vëllahi l'adhim, ti duesh detyrimisht me ndaj shtëpin tënde. Nëse e din që ki me shku të një akrebaj joti, edhe aty ka mu prekin deri njerëzve, ne injojmë njerëz, e dim kush bën gibet, kush bën gibet, e dim kush folën barë, kush folën barë. Pegamberi s.a.s. që shka thënd? Men gjele se fi bejtihi, aj që ullet në shtepin e ti, rinë në shtepin e ti, edhe nuk e përgojan, ama që që lemja gëta pisare, dhe bëk nuk e përgojan dikon, se përbuj kalieri me letë në shpit vetë dhe, me përgoju dikon, qysh, këta burecat e akhiru zemonit, burecat e akhiru zemonit, ullet i kalzon gruz vetë piken presje, Krejt që ka bënë be me shokë, si papagalla u dhënë. A dhe këto papagallat, që jënë bo shumë zemonin tanë të i qitë në për këto video dhe të tëtë në përrijetës sociale, ja përserit fjallë, qa ashtu shkën krejtë? Thotë, pitem kafe me këto, ndajte me këto, thotë që shtu boni, kështu bo, thushti ajo është, pjesë e shoqëri zgibet, oke? Okay? Po në jo behoqë, veç i kalzoj, hane, hane, ti kalzoj. Kjo gibet, Qaj që i pëfol për to, me po me di që ti peti rëgru së thoda, e vjen mirë, jo, që ka thonë pegamë, që ki peti, ka thonë mja përmend vlau tëndë një të me, që kaj, e uren, zdo të me ndëgju të kusht tjetër, vë ato. E le më muhabete, që ka bohen me zburave, njeri me shku me i barë të tjerë, musibet o kjo, musibet, që ta pegamberi sa sellem, se la janë të kua një hava, a i nuk fol për mendjes ti, fjallë të pegamberi sa nuk jonë, prej mendjes ti, fjallët e ti në shpalje, apëshe sa përfshim për fjallë e pegamberit, kure ka thonë pegamberit sa sëmë këtë fjallë? Paranimi e 44 viteve, nësë të shojmë kësi njerëz, rëj popo, shpit vetë, zdenë me shështi, shpit vetë, ama, të ndite në galë si e të regon krejtë. E merë vesh, pse? Dalin mua vete, te merë një shok tondin, një vlat tondin, më si ma i dhoqë qëse, po du me të kalzu të vjallë tanë. Veç kur të del muhabeti, ka dul qësh më rëllat dul, veç unaj, s'kej të rriti, ja, o i të rriti, në shpe o i të rriti, edhe ato të rrita të shpe, oh, mës të shtivshin në dojrë se, mës dhe ma kja, qësh ka dhët pejgamberi s.a.s. Thot, men gjele se fi bejti, lem jagtab insanen, kena daminen ala Allah, aj që rrin në shtepin e ti, edhe se bën gibet, duke përgojon askënd, Kjo i garantu, ka garanci prej Allah subhanahu wa ta'ala. Qka është kjo damin? Qka garancia? Që me bo benzon dhe ka hinë gjennet. Hinë gjennet. Gjennet jo dashur të mi, Allahu na boft nasib. Na boft Allahu nasib gjennetin. Tash, këshurë shembuj, qësh i kanë të rejtu këto qështje muslimant e partë hershëm. Anë Ebi Usame kal, koltu li Muhammed ibn Nadar. Tha, Ebi Usamja i tha, Muhammed ibn Nadarit, ama të stauhish min tulli lë gjulusi fi bejti? Tha,
A nuk po ndihesh i vetmum me qëndrimin tënd të gjatë në shtëpi? Po rri vetëm. As po ndihesh keq, as po të mundon kjo çështje. Çish kaj ka thon? Mali etawhash. Çka ka thon? Pse ka thon? Mali estawhash. Pse ka thon unë mundi i vetëm? Kur Allah subhanahu wa ta'ala thot ana jalis men dhekërani, ana gjelisu men dhekërani, unë jam me atë që mund përmend. Allah, Allah, këmë ndi Allahun me pas me veti. Allahu po thot, aj që më përmend, unë jam me ta. Që ta Ibnul Qayyim e ka një fjallë të bukur, një fjallë të artë, thot kur të tjerët krenohen me shoqërinë e tyre, me shokët e tyre, ti krenohu qka? Me vetmin tonë dhe që e me Allahun subhanahu wa ta'ala. Ela ka përmend po këtë hadith. Ana jalisu men dhekërani, unë jam me atë që më përmend, jam me ta, jam me gjlisin ati që më përmend. Kuptohet, pesaj që vështë sa përshalim, se e di që e dinin këto, qëllimi jam me ta në me gjlisin e ti, me dijen e ti, me ndëgjimin e ti, me shëshimin e ti, se me qenën ti, Allah subhanahu wa ta'ala qëndrën ko, lartë bi arshin e ti. Allah me qenjen e ti, nuk qëndrën ma askënd. Edhe askus mund të qëndrën ma Allah subhanahu wa ta'ala me qenjen e ti. Sa jo është lartë, bi arshin e ti, ama me mendjen e ti, me dijen e ti, me shëshimin e ti, me ndëgjimin e ti, po. Te, e ki pa robi kure përmend Allahun, Allah i ladhim përmendja, Allah subhanahu wa ta'ala, mbil në zemrën e robit, mas parti, qka? Rahati. Ela bi dhikrillahi, ta të më innul, kulub, me përmendja në Allahu, zemrë qëtësohën. Kure përmendja Allahu, zgjerot gjëksi. Qëtësohët, Allah i ladhim, pasha Allahun, aj që e përmendja Allahun, edhe ja jep hakun përmendjes Allahut, për ta shoqëria më e madhe në këtë dynjo. Që ta i ka thonë këj buri madhë, ka ndajt vetëm, i ka thonë, pa, s'po, nuk po ndihesh keq në vetëmi, as po të mund vetëmia, ka në që shmundi unë e keq, vetëm kërka Allahu ka thonë, unë jam me atë që më përmend, unë jam me zlisin e ti aj që më përmend. Që shka ka thonë, Sulejman ibn Mihran, a'mashi, Sulejman ibn Mihran, ka qenja pi muhaddithin vetëmaj, kane e kul, idha talë el mejlis, kane lë shëjtani fihi, më tëjë. Thot, Sulejman ibn Mihrani, a'mashi, nëse mejlisi, ndaja zxat, rrinë shumë njerës, njëni me tjetërin. Qka? Thot, për shëjtanin, atër aty du të pasohet kush? Do tjetë mutëj, do tjetë ndjekës shëjtani, kanë me ndjekë të rrute shëjtanit, kanë me folë fjallë të kota, kanë me hingjëna, njoni me anizë, është njoni, njoni me kopë mindilin e valës, krejt hi në valët ani, veç njoni vynë, njoni me kopë mindilin, si të kopë mindilin njoni, tjertë krejt shkojnë, i shkojnë pas. Imam Zuhri, që shka thotë, i dha talë el mejlis, kanë li shëjtani fihi nasibun, thotë, Imamu Zuhri, kur të zgjatët me gjlisi, erin gjatë njëni me tjetërin njërë, shka? Shejtani thot në atë me gjlisë ka hise. Ka hise. E kur s'ka hise shejtani? Kur përmendet Allahu subhanahu wa ta'ala. Kur përkujtohet gjenneti, edhe kur përkujtohet pasojat e gjehenimit. Në këtë me gjlisë ka hise shejtani. Në tjetërat, Allah i boftë, Rahmet, kale Ibrahim ibn Edhem, men eradet tëvbe, fel jehkruj minën më dhalim. Edhe kjo është, shpesh herën a thojnë, a be hoqë, kena djemë të ri, vjenë hoqë, thot, s'po me be melonë hoqë një gjuna, s'po me mu pëndu, jom të e bo gjuna, një gjuna, në stop. Qështë porosin e Ibrahim ibn Edhemit, këti burit madhë, ka thonë, kush donë më pëndu, melonë një gjuna, me qenë i sukses shenë në lanjën e gjunahit, le delpi pa drejtsis. Apshe pa drejtsia që ja bënd dikuj,
pengon, nuk të bën me pas sukses as në tauben tënde, as në pendimin tënd. Pasaj thëtë, valjeda, mukhalatat unë nësë, edhe le talen, le të largohet prej përzidhjes me njerëzit. Wa illa lem jenel ma jurid, për ndryshe, s'ka me arrit atë qka e dam. Së mundet me arrit. Anbishr ibn Harith, kale Sufjan e Thauri, wa dettu enni i dha gjelestu lekum, akumu kema akud, la aleje, wa la lije. Subhanallah. Thot Bishr ibn Harith për Sufjan al-Thawrin, çfarë, vallai këta janë njerëz që ditë çemin kon. Ne vetë na doken, unë për veti po flas, besoj që edhe ju keni më çudit me këto, po unë për veti po çuditam me këto. Ama di pse çuditem na? Se na janë shumë lart këtu ne, veç kjo çudia te na. Se na çuditem me këta se na janë shumë lart këtu ne. Veprimi i Sufjan al-Thawrit kon për Abdullah ibn Mubarakin, për Fudail ibn Iyad, so kon diçka, pse? Sa ata jo kohë që aty një garë jo kohë, si ne e ki po, dhe vesh ne e kena garën për dynja, se tharë gati për akiret. Na për dynja i kena. Na shtijem një me tjetër për dynja. E këta, jo më shtuj për akiret. Që aty jo kohë në garë një me tjetër, që ata si jo në qudit me veprimet e një tjetërit. Nuk jo në qudit. Që ka dhëtë Sufjan e Thauri? Kisha pas dëshirë, thëtë, që kur të vijunën me gjliset me ju, ullëna me ju, ri me ju, kisha pas dëshirë se kurse që ullëna në atë gjendje që jëmë konë kërëm ullë me ju edhe më që në atë gjendje. Dhe me thonë, që njerë kur të vjenë me zdi shka, është pa gjënohe, është pa gabime, më që edhe ashtu ka thonë, s'kisha da është i shka. Asë se vapë, asë në favor temin më konë kërëm me zdi, asë në disë favorin temin. Para me ndohë, Sufjan e Thauri, ati ku shëko këta bura, isha Allah kem me marë për jetën e këtën e burave, bidhni lajë të ala. Bidhën lajtë ala kem me marrë një ligjerat me ebrin Allahut për Sufjan e Thaurin e për plët burat mëdhajt që jem këto emra që po i përmendim, mja nisë me i njoft e me i dasë që kem thonë, jena të i njoft krejt, krejt po dim, kush lunë Real Madrid, kush lunë Barcelona, Paris Saint-Germain, Manchester United, Juventus, Inter, Milan, Chelsea, Pelsi, Velsi, krejt, krejt i dim, apëton. A o kërë i dushë, Ibrahim ibn Edhem, jas dim, arash. Kërë janë ishë hapë goja, u tonë. Hapë goja, për hapë, sus. Ama, me bidhën i lejtë ala, kem me folë për tabura. Ku shëkonë Sufjan e Thauri? Thotë Sufjan e Thauri, o Allah, ja rab në bon me mu shëshru me këta bura të mëdhaj. Qa shëkoni dashurum në hadithet pejgamberi s.a.s. Qa shëkoni dashurum në ta? Thotë jom ullë një qashë. Me mësu hadithin e pejgamberit sa se përmendsh. Po i ndit do bura, atje e valerg, do muslimon tjerë, po diskutoj rrëth haditheve. Thot, pej dashnis, pej dashnis të madhe, thot, ka pas momente ku kom i orinu gjak kom orinu. Në më thonë, trupi, atim, kur orinon njeri gjak, kur e mundon trupin e ti. Ama kjo që ka mundu trupin e ti, pej dashnis të madhe që e ka pos. Ati që ka pos mësliman të mirë, në më thonë, ju ka dal shpirti o dashurit e mi. Ju ka dal shpirti kërë kanë kujtu gjennetin, kërë kanë kujtu gjehnimin. E ka mundu zemra, e zemra si të mundohet, si në aspektin të tëtë pozitiva dhe negativa, e mundet tak njerë me, si kërësa ja rasti kuj Alib në Fudailit. Djali Fudail ibn Iyadit, o dek namaz, subhanallah, o dek namaz. Nas po dojmë na namaz sot pa na hapin gojt njerëz, ja ki po, hoxha të këndu, hoxha e këndon namaz, përmend në ajete, gjennetin, gjehnemin, dite ka veki, eee, në bas, Allah i dashëm, Allah i gjennet qoftë, po hap goj, fut tja gjumë shpi burë, mës dhali, ta shumë nësëmi me marë, se kam këtë legitimitet me tona, ma nëse e i lashë, fut tja shpi gjumë burë, apëton, flej, Allah e ka ngrit lafsin, ama mas shumë, Allah e ladhim, ose edhe hap goja u tonë, e hap gojen njeri, pilodis, kret e kuptu shma është. Edhe me tërbije, o habibije, u tonë, para Allah u për qëndron, je dalë para Allah, subhanu wa ta'ala, je dalë para Allah u të, ati mërë që njerës, vallahi ladhim,
ka pas musliman të mirë, të parë, të hershëm, të fikt të mëri karo, i karo të fikt, Imamul Gjunejdi, Imamul Gjunejdi, imam, pe imamve të mdhaj të fejës islame, ka shku një ditë pej ditëve në qabe, po hinë qabe. Po flasim për një kohë ku jo ta shqabe në që shenë amësu, ma shalat e barakala me potë së të nëbushme. Ja, jo, banor pak. O hi, ka mungu i momi i qabës. So kona të? Kush me dalë mja u falë namazin muslimat? E ka pa i bom Gjunejdi, ka dhe. Imam Gjunejdi, ka dhe, këjim alim i madhë, kush të mundet me dalë para ti? I ka dhe, o imam, delna me na falë namazin. Ja, ka thonë zdal. Jo, delna jo, zdal, jo, delna jo, zdal, në fund e kanë qitë me zarë. Kërë dalë, o këthy, ka thonë, drejtohoni, Allahu ju më shiroft. Kërë ka thonë këtë fjallë, istëvuj, rahimekumullah. Drejtohoni, Zoti ju më shiroft, i ka ratë fikt. I ka ratë fikt. Kërë i ka ratë fikt, e kam po, thonë, dish, o të falim, do të befalë, namazë, do të befalë, s'ka, o dhe i këpë e gabesë, ose le po falë, namazë, e jo, tjertë. E kam falë namazë shpejt, basa se e kanë marë, e kam po që i ka ratë fikt, anë hajtë tek filim. Dhe se kam pru pi zemzemi, zemzemi lërë, dhe se kam pru ujin, e kam këfil, kër e kam këfil, kam thonë, o imam qapate. Thot, vallahi, thot, vallahi, thot, kër ju thash, drejtohoni, Allahu ju më shiroft, mu dok që dikush më erdhë, më thot e veshi, a je drejtu ti vetë, për balë zotit tëtë, para se që pej thush tjetëve, tjetëve drejtohoni. A je drejtu ti vetë, vetë a je drejtu. Që shfarë ndjenje, që shfarë ndjenje të dashurit e mi. Që shfarë ndjenje, o thonë. E ka vetë një pi khalifeve, një halim tjetër, ka thonë, që shfalë është ti? Ja ka kalzu formën e namazit. Kërë ja ka kalzu formën e namazit, kërë djetarë, ka thonë, Allah, po vjen keqë kërë halim, nësë ko këptu falë. Ja, ja, nësë ko këptu falë. Kupë namazit që shtu që shpe për shkruti, nësë ko këptu falë. Që shion falë atave. Kërëhi, në bas imam, në bas këti farë, Omer ibn Abdul Azizit, më u falë një pi sahabëve të pejgamberi s.a.s. ka thonë, nuk kom pa dikush që i ka përngjasu, thot, nuk kom pa që i ka përngjasu namazit pejgamberi s.a.s. dikuj, si kurse namazit kuj, Omer ibn Abdul Azizit. Që shion falë Omer ibn Abdul Azizit? Ibn al-Qayyimi, rahimullah, merë një librin që është në gjuhën Shqipe, folë rreth Kitabu Sala, kapitulli rreth namazit, nëse s'ka bëjë qështu është i përkëthym. Lepen e, rreth namazit është Ibn al-Qayyimi, qaj liber është, njëra nuk ka tjetër. Aty e përmend Ibn al-Qayyimi, thotë, soherë ka thotë Subhana Rabbil Azim në rëqu, Omer ibn Abdul Azizi. Dhe të herë ka thotë mas pakti. Soherë ka thotë Subhana Rabbil Ala, nasëd, e këpallë të spido, një ditë, vëllaj ladhima, di vesh për më vjenë, tur për më vjenë. Tani po thëmë, ja, rabbi, po kujo më garku mërë, e kom obligim këtë punë, duhet mi urdu njërës të mirë, duhet me ndalë për të keqës, edhe në nëse si urdujem njërës të mirë, e ndalën për të keqës, kush do në me bo këtë punë, më dajtë para syve, e shra një ditë njërë të bo dhikër. Qka e ka banë, mara Allah, e kanë gjë para, që e të bo, asë paret, vëllaj paret i gjë më ka dole, ja se, bitet, më ka dole i gjë. A i tjetëri? Shka e të bo, o, Abdullah? O, rabi Allahut? O, rabi Allahut? Qka e të bo? Qka? Qka e të bo? Hajtë kalzan, qka e të bo? Qka e të bo ti? Kon jetë të e përmend? Jetë të e përmend mërë Allahun, subhanu wa ta'ala? E në e në bu bele, avdan, e i ba, ta shtu, tena, du të me prit, avdan. Ka da lale, a i tjetë i vjenë, ma shpejt atë hoqë, ta bëndë, ka, po, pasha zote, po, mund ka po, ka kjo. Demek, kjo herifi ka punë të veta, ha, ma kur, dele shete e sari të pikafe. Ha, ma shallaj të kohë, da. Thusht jo ka ikë për gjehnemit, aralish, a i cili është të bodhikër, Allah subhanu wa ta'ala, që shka orë në hadith për pejgamberi sallam, a i cili e ka bo namazin e ti, qoftë me gjemot, qoftë në shtëpin e ti, deri sa o të umarë me punë të namazit, një melek i rinë në bikry.
I rinni me lekin bi kryu i thot, o, Zot, me shiro. Kush ka, a ka dikush për neve që s'ka nevoj për mëshirë? A ka dikush nevoj që s'ka nevoj për mëshirë? Mëshirë. Thot, o, Zot, me shiro, o, Zot, fale. O, Zot, me shiro, o, Zot, fale. Qysh për nevoj bladikë? Qysharë, sëpë, qka kja sëpë, a o ka lypsu, pa qka po lypë? Po i mërë, subhanallah, subhanallah. Kur thush subhanallah, diçka ke thot ti. Je ka vesh Allahun pi çdo të mete që ja kanë vesh. Kur thush elhamdulillah. A që kur thush elhamdulillah, ti e djetë të e bo hamd Allahun. E dhene jo hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam bukur që është, kur robit e, pa kur e këndon fatin, që është ka në hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kur robit thot elhamdulillahi rabbil alamin, që thot Allahu? Robi jam po mbon hamd mu. Allah, Allah, i thot melajkeve. Robi jam po mbon hamd. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Me shirus, me shirbërs. Qka thot Allah? Robi jam, thot robi jam, o kam madhran, me gjedeni abdi. Malik jo mi din. Anë fond të hadithit se sash këtë tema, qka thot? Kur thot, robi, ijaka na'budu, wa ijaka nasta'in, vetëm ty të adhurojmë, dhe vetëm ti nga ti nga ti, ihdina sirata al-mustaqim, na udhëzon rrugën e drejtë, thot, unë ja japë robit ato shka pelip. Unë ja japë robit tem ato shka u të lyp. Pash Allahun me ndje që shtu surën Fatiha. A kishim me ndina namazin? A kishim me përjetu namazin? Po, Allah, i kishim e përjetu. Po, na, elhamdulillahi, elhamdulillahi, Ko, ka dole, hoqe vendi Ferrari. Me të pesten, se eksiston e para e dyta, ja, ja, as ka këfaqil, pa këfaqil e ka këkejt. Veshtën pesten e ka gjeth. Edhe me bo me i thonë këti herifit, ka dole, hoqe vendi, se, ja, dhe i fërin hunda i bo, që ka që hunda i bo? Namazin, nuk ka i garët dashurit e mi. E dini jo hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thotë, nëse ditën e kiametit një person që 60 vite u fal, 60 vite i gjut namazi për fytyrë. Pse? O përmend i leti i këtij kësaj pune. Çka i leti? Thotë se ka plotësuar rrugën e tij dhe sejdën e tij. Se ka plotësuar rrugën dhe sejdën. Babim, bambim, bambim, që shë përmenë hadith për nga mesa zemë, ka thonë, bjenë në sejde, si ku se godet, si ku se godet, pula me kashepin e vetë. A e kipo kërë e mërë grune, a e kipo që shanë, shko për cilë, që shtu përmenë hadith. Tap, tup, tap, tup, tap, tup, a e kipo Ramazan, tha, o kryti të ravinë, me 20 minuta, tha, 5 gopë, po qëfar zgopit, më në mëzë bëjë gore, e të buhaj gara lëka, a, ma ja, tha, 40 minuta, beja cije me kejti krynë, që 40 shumë e qovë, për 25 minuta, 30. Qa ka këdu mëraj? Qa ka thonë mërën rëqu? Qa ka thonë mërën sejze? Namazin, vallaj ladhim, namazin dashurit e mi. Pasha Allahun, aj që e regulan namazin e ti, këtë punë kam jo regulu. Kush ka thonë kështo? A hoqa Allahu, Allahu ka thonë. Inë salat e tenha anil fahshai wal munkar, namazin dal pi pumbe të dyta, do në milon pun të kësia, regullo namazin. Valla po falet e po bon keshe, po problem se namazin se ka regullu, se e kashat sëp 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 sëp, e kashat sëp hala sëp sëp, qa po thush sëp sëp sëp, s'ka. A kur e regullan, ka dal dale, shëkon sabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, du të me fol për të onë këmë thonë, nuk jena dal në këto, vetëm se, me hetë, jo, jo, qëllimi i këtyne ligjeratave, më u qupi gjumit. Më u zgju, se në enë në gjumë. Qaj ka thonë Ebu Bekir radiallahu anhu, qështë ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë, ja Rasul Allah, o e lërumi Zotit, ma mëso një dua, ku me volë, namaz, namaz, mëso ma një dua, që me përfundu në namazin tem. Mëso ma duan. E din i duan që e ka bo Ebu Bekir radiallahu anhu, kush e din? Kush e din, ja jepim një liber, që është libri më i mirë pas librit Allah subhanahu wa ta'ala me hadithet vërtetat pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Duan që e ka bëu Ebu Bekri radiallahu anhu. A unë me kalzu se kalzoj. Se e dinu e koma dhe qështu, kur të ves edhe asë njës dinu më përgjigj, lëpni. Hoxha lartë, harami keni mi vetë. Zban me vetë hoxha lartë. Lëpni, halakat di.
shkruje në internet aty. Duan që e ka kërku në Google, thuj duan që e ka kërku Ebu Bekri pej, edhe është çfarë duaje e madhe. Do dush më mësua me thon namaz atë. Ja ki po do thot, çka po thot bëj çuk pes gat, çka po thot, po çka po thot, u a disa kohë do. Na kena nevojë që të humi mësu. Ai në ditë për ditë pejgamberi sa sallam është jo ka fal namazin muslimanëve, më kthyn pas namazit ka thon kush prej juve e tha kët lutje? Ai sahabja si më thon oru ka thon ana ja rasul ole ka thon thot i pash me laçe tu vrapu cili me e shënu këtë lutje, këtë sevap të kësaj lutje që ti e bëna. Cilën lutje ka bë? Na e dim, cila duaja hapse e namazit? Subhanak Allahumma. Vesh, na subhanen, me bo me pas goj subhanja, ka? Ku kishtë thonë, ej, ndërëm bre pak, ndërëm, se vesh subhanak Allahumma, vihem dika vete barakës vëtë alës, dika lele gajru, ka përshat shu e këtë, ka në mësu shpejt si emnin avdhan. A kërë i thush, dua tjetër, a ka të pumër, ka Allahumma ba'id bejni, o bejnë el khataja, ka me ba'id të bejnë el mashriki, o el maghribi, Allahumma kësir el khataja, bil ma i thalgj, o el barad. A vallash, o vallash, o vallash, o vallash, a po di qka o settings, po, notification, po, notification, e di di qka notification, pse për mbon fjallën men notification, pse për mbon men fjallën settings, pse për mbon fjallën men Facebook, këj që to me imbledh, a dalin sot që ke dua, po pasha, o rabbil kabe, as një unë ashtë që pësësht, as notification, as Viber, as WhatsApp, as Instagram, as Snapchat, as Mapchat, as Tapchat, as Rapchat, as një unë ashtë Shqip. Kërejt jo në anglisht, kërejt i kipsu, ja azar. Nesër thuj, Allahumme ba'id, Allahumme ba'id, të nditën, vesh kujdes, mos i thuj diku në rrugë, se e që ka që nona me ble supë, pëtën, gjelit, trullankë, sub gjeli, ka fa, ha, sub gjeli, ja ka po shokë, ja ka që ka ki bërë, jo, nona me ka që me ble, ti mos të vashto, ama të nditën thuj, Allahumme ba'id, Allahumme ba'id, Allahumme ba'id, Allahumme ba'id, desat, pjeket kry, bejni o bejnë el khataja, bejnë dy të ndit, bejni o, imësan që është të i ditë, vallohi imësan, pasha Allahun që është një, o rabbil kabe, pasha Zotin e qabes, me pa Allahun zemrën tonë, dhe dashnit sinqert për mi mësu këto, pasha Allahun keme imësu, hish pa ditë arabisht, imësan ka i, vallohi billohi tallohi, vallohi billohi në gjën njerë si kanë mësu, kretë këto, si kurse në gjendjen e ju që nuk din arabisht, i din kejtë që të i din, kejtë i din. Se i ka mësu? Po e mësëm bësa Allah këtë din, nuk e ka bovesh ata që dinë arabesh, më pako kuku, më pako në dini që jo vesh për ata që dinë arabesh, ka bot me ne? Ku po mbesin musliman tjertë? Jo, po i ka mësu plakat tonat mire e plesht ton, i ka ndit, vallaj, i ka ndit, arabesh, që ta që me bo me e marë, me bo intervist, me bo me dhonë, e din arabesh, e din me i thonë, gjasht kushtet e imanit, tut na që 99% se din. A gjyshet tona, alë që s'kan dit, me shkruve me lezuj, kan dit, amen të billahi në kan dit. Po, ka dhëm, amen të billahi, o me laiketi, o kutubi, o rusuli, o jomil. Kajt arabisht e ka thonë, edhe tani ta ka kalzu që ka është. Ka thonë, me besu Allahun, me laqet e ti, librat e ti, pejgambert e ti, me besu ditën e kiametit, edhe me besu caktimin e ti. Ama, Vironja, ha, Virone, na i përbisov zoti Virone, se pasha zoten. Qish ka thot tash? Abdullah ibn Mubarek, ndikaj këto. Ana Abdullah ibn Mubarek kala ba'duhum fi tefsir al-uzle. Thot Abdullah ibn Mubarek kanë thonë disa për komentimin mu vequ, mu largu, dhe më thonë, apet tash, po e bëj, Sharim, mu largu pi me zliseve të këshia. Se del dikush e mërë, dhëtë ka thonë hoxha, dhëtë anë e thëtë hoxha, po, hoxha ka thonë mu vetë mu. Jo be hoxha s'ka thonë mu vetë mu, mu largu pi njerëzve të këshia. Mu largu pi dejave ku të shtinë gjuna. Aty ku anë deje kajrit, ku ka musliman që përmendet Allah, ti dush më konë pjesë të në, dush më konë i përzim me ta. Qështë ka thotë? Thotë, hua e një kunu më alkaumi, fa in khadu fi dhikrillahi fa khud ma'ahum. Kan thon këta musliman të mirë, thot tjesh me popullin, që tash e kuptan, a du të mu vetmu? A du të mu vetmu krejt gjeth vetu më kon, apo po du të mu distancu vetën për një grupit njerëzve? Që shka thot? Thot,
me qëndru me ata njerëz të cilët kur e përmendin Allahun, edhe ti e përmend Allahun me ta. Do thot, po, du kam mendajt me njerëz të mirë. Ndërsa thot, nëse ata nuk e përmendin Allahun, fa in khadu fi ghajri dhalik, fa skut. Nëse ata hinë muhabetet tjera, që se përmendin Allahun, ti hesht. E hesht, asa du të me zgjatë, deri sa ti nëse mund është me ndru gjendin e tyre. Nëse ata vazhdojnë ma fejlë, ti qosh dhe largosh prej mezhlisit. Qish ka thot Omeri radiallahu anhu, edhe me këtë fjallë për e përmbyllim, an Omer radiallahu anhu thot, alejkum bi dhikrilla. Thot Omeri, kapuni për përmendjen Allahut, përmendeni Allahun. Përmendeni Allahun. Fe innehu shifa. Se përmendja Allahut qka është? O shërim. O shërim. Wa ijakum, thot, e pasaj keni kujdes. Thot, e kujdes pikuj, me i përmend qka përbojnë njerëz, se ajo është smuje. Përmendja e njerëzve, thot, Omeri është smuje. Allahu na i pastrov zemrat tona. Allahu na bof për atyne që e përmendim Allahun subhanahu wa ta'ala. Besoj se me këtë rrugtim ton dë gjatë rrëdhë gibetit, besoj që kikësha Allah ke barë mësim. Nëse të gavoj ligjerata e 5 ose s'po dita, s'po të të tepër, ose 5 ose e 6. Besoj që e kem jep hakun, insha Allahu ta'ala. Hakun s'ke mujtë mja jep krejt që shduhet, po s'paku diçka kem thonë. Se hakun kejt, ta mënë, ja, mangësi ka pas, edhe do të ketë Zotin a përmisofte, na bof që me i plëcu ato mangësi. Ama Allahu na bof që ato që ka i kem ndëgju me i përmisu. Allahu na bof nasib, ato që ka i kem ndëgju me e përmisu. Kush e ka gjetë vetën, e gjenë vetën to me e përmisu. Wallahi l'adhim, ati që gjuha e ti përmisot, kanë mi u përmisu veprat e ti. Wallahi belaja të kjo, pasha Allahu po. Nëse kjo regulohet, kanë mu regulu krejt. Se gjuha i qënë sinjale të kush të zemra. E zemra është kush komandanti i trupit, është mbreti i trupit. është komand, e u dhejsh trupit, që ta? Zemra nëse regulohet, që shtatë pejgambe sa sëllem, inne fil gjesedi mudga. Në trupin e njerit është një copë mishi. Nëse ajo përmisohet, përmisohet i tërë trupi. Nëse ajo prishet i tërë trupi, ela, wahil, kalb, ajo ka thonë është ka? është zemra, Allah na i përmisohet zemra tona. Zotin na boft për i robëve të mirë të sinqert, na bën i halal për sërgjatin, pas e kem sërgjat 52 minuta, nuk është shumë, një loje, një polovre me 5 minuta, nuk është gatë, dhe të ashtë kanë njësë këto lojnë dhe dhe, kështu që inshallah Allah na shkun për sevap, e na bën që me mësu bashkarisht, e me dal që shka ardhë në hadith pejgamberi s.a.s. që kur të ngriten ata që e kanë përmend Allahun, Allahu thot me laqeve tëne tina, Allahu thot dëshmoni o me laqët e mija se unë i fale ata. Allahu na i fale gjunahat tona. O Zot, bo që hala pa u qupi këti me zisit, na falen gjunahat tona, Rabbi. Se na e në Rabbi tu gjunahqar, na kem gjunahat shumë. Kem bo gjunahat që i kem haru, ja Rabbi. Wallah i kem haru, adisa gjunahat nja kem bo Allahu të dhe na i kena haru, i kara plohën e aty në gjunahat. Ama lumna për Allahun që e kem, që është një Zot bujar, që falë shumë, donë veç pej neve më këthy sinqerisht. Donë më këthy pej neve sinqerisht, po du me e përfundu se pa të anet, po du me e omara dhe 2 minuta dhe me mbyllë këta, se javlen kjo, besoj se është, si kusa ajo tortja, inshalla e mirë që e ka një qërshi, ajo veç një qërshi është, aftal. Ka qenë një musliman i mirë, për muslimanve të mirë të partë hershem, Mansur ibn Ammar, i badeqi i madhë. O që një ditë me shku me e falë sabahin, se po flasë për muslimana, po du po njëtë në ko me boj porosise për isha plët djemëtëri, unë e di që shubica juve ndoshta ka që si unë ofër gjamiat tonave, që në shpresoj që të shpijat e juja ku i keni gjamiat matë ofër të ju, delni me e falë sabahin. Inshallah nuk jeni për atyne që sabahin e leni me falë në shpe. Inshallah jeni për atyne që sabahin e falë në gjami.
Ky buri madh ka dalë me falë sabahon. Po flasim për një kohë kur s'ka pas alarma e këto. O që, kur o dalë e ka po, ha, si ka hi koha namazi sabahot. Qa me bo, ka thonë, qa me bo, mu këthy në shpetë që shpo këthy. Hajtë ka thonë, po ndalë në një shtepi, për shtepive aty, një shtepi, ja shpis, o pështet një muri, ato shtepit pej, loqit, qërpeq, pendin një musliman të mirë, të bo namaz natës. E këpa këto shtepit për qërpiku, ta shodhë, të tonat ma për këto banesat, e këpa banesat, qëfar kvalitetit mirë të bojnë, kejtë e ndinë muhabetin në ndesh ka ka bëhë, dhe kejtë e ndijet, dhe edhe kë, o pështetë në murin asaj shtepije, kë muslimon i mirë të u falë, të bo namaz natës, pa i kanë gjinatë e veta. Po thotë, ja Rabbi, thotë gjinohën që ta bona, nuk është që se njofta madnin tonë dhe ja Rabbi. Nuk është që nuk njofta ty ja Rabbi, po mujti shejtani. Thotë, edhe rashën gjina, e tash kush ka me më shpëtu pe te ja Rabbi. Ku ka me gjetu në strej për poste te ja Rabbi. Kur e nditi këj Mansur ibn Ammar, të thonë kështu, Tha a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ja ayyuhal ladhina amanu, ku anfusakum wa ahlikum nara, nara wa kuduha an-nasu al-hijara, alayha al-malaika, ja'li zahijet i derin fund, o ju që keni besu, ruajeni veten edhe familjet e juja për zjarë me gjehnemit, zjarë që landën djekse, e ti jon njerës edhe gurt, kër ja lezeket ajet këti burit madh, tu falë, Desh, kësë po din, hini koha sabahën, qëka i këme falë sabahën? E falë sabahën, ato muhabetet e sabahën, jo si të negi, po, selam aleikum, rahmetullah, sabahën, qohën me lërë, ka dalë brellë, ndrek qohën shpet, një qindi shpet, në këshëm shpet, një aci shpet, në sabah shpet, i gjithë në zonë mërë Allah. Ka dalë mërë, bën e dhikrin mirë, bën e dhikrin e mëngjezit, bën e ka dalë. E ka kry kë ato dhikrin, se së mundet mu mendu që Mansur ibn Ammar se ka bët dhikrin e mëngjezit. Unë së mund me mendu që zëmonin tanë, një musliman i mire si qërtë, e lënë dhikrin e mëngjezit edhe të mramjes. A sot që cilë dhe të pytë vetën, e ke bët dhikrin e mramjes. Nëse jo, vëlla së pëdi, hajdet e na, qërë e borojet aty, sa të dush, të mëdhaja, me shkronja të mëdhaja, të mësojmë, të kalzojmë edhe me emnisë, me e bo dhikrin e mëngjezit dhe mëramjes, me e ledzu, me shkronja latinë është, shkronja latinë në arabisht, e me mësu. E ka kry, sa balokin pëjthojmë, pequjone, sa balokin, sa jo sa balok është, si kuse Ibn Tejmija, rahimullah. Thot Ibn Kajimi për Ibn Tejmija, thot, Nuk ka leviz, do me thonë, o ullë, e ka përmend Allahun, si me thonë, derin ora 10, gjithë ditë zotit. Ka thonë, kjo është, ka thonë, qka? Sabalok jem. Tani, kur thonë, qa ka bo, po, ku bës po që ditë me të Allah, se. Kur të ushqehet mirë kjo vironja, edhe kjo, Mansur ibn Ammari, e ka kry, ka orë, tu këthita shëshpe, po kalon ka jo shpia, pëshëni gjenaze e kanë qitë para shpisë, Një plak po hinë e po delë, u afru tha, orë bërësha Allahut, ku shokë që ka vdek, tha, ja bunej, tha, o djallë jam, la të gjeddit ahzani, tha, mos mi ripërtri dhimjet, lem rahat demek, tha, o nona ime, tha, po kalzon për tha se njeri hujon, ku shokë, o, tha, la gjez Allahu khajrën li regjulli, tha, o, Allahu khajrën, mos të jep një njeri, tha, s'po dirë që kjo vetë, tha, të prom djallë jam të falë namaz natës, Thot kaloj një njeri u pështetë në murin e shtepis, e lexoj ajetin ku përmend gjehnimi, thot i ratë fik djallit edhe dheq. Tha e uli kryt, Mansur ibn Ammar, tha edhe unis të kajta, vallaj, tha kështu edhe në tha, sifetul khaifin, ja Ebu Ammara, o baba ja Ammarës, thot, këtë e në cilësit e njerëzve që i tutën, zotit i tutën, a thot. I karatë fik, o dek mërë, ja Allah, o dek! Sot për çka ju bindë të fikë njerëzve, për çka na bindë të fikë neve, pëse kem dështu në biznis, pëse s'po e biznisi mirë, pëse ajo, i kësa bahu, me gjemat, ka haru kure ka falë, herën e fundit, namazin e sabat me gjemat, gajle se ka.
Gajle se ka atë puna, pëtën. A pasha zotën, pëtën. Me bo me ik një pazar që e ka pas në dite. A, të në dite në gatë. Pih, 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 pih. Thushti Allah ka thonë, dynjaja është ma khajrë dhe e përjeshme. Allah që ka thonë, vëllë e akhiratu khajrë u e bëka. Vesh dy reqate, pasha Allah në kër i falë në sënet, në masë sabajt. Vesh dy, dy. Ka thonë Rasulli alayhi salatu wassalam, dy reqatet namazit sabahut, sunetin e sabahut, është ma hajrë se që akonë dynja edhe në ta. Që akonë dynja në ta kri. Ma hajrë është. Me i falë dy reqate. Allahu na bof për atyne që e rrujmë namazin e gjemat, qoftë sabahun e qoftë këtë namazit. Unë e përmenda namazit sabahut, se namazit sabahut e ka një veqorit veçant. Ama nuk të në kupton se tjera, jo, krejt Allahu na bof me i rrujt me gjemat. Se kjo picilësive të bostimamve të mirë. Allahu na bof për të mirëve. Baba në halal se e të prova e sërgjata. Dhe e khiru da'wana, enilhamdurillahi rabbil alemin. Nëse ka dikush diçka me pytur, nani në.